Të kërkosh dhe të gjesh një adresë në qytetin e Durrësit nuk është aq e thjeshtë sa duket. Mund të të duan 1 deri në 2 ditë nëse je me fat. Projektet të nisur por të pasuksesshëm, të cilët nuk ja kanë dalë të ndërtojnë adresarin zyrtar, ndonse janë hedhur shuma të konsiderueshme për të mundësuar realizimin e tyre. Për dursakët, ky proces është më i thjeshtë pasi orientohen duke ju referuar vendodhjeve të caktuara që i kanë rezistuar kohës ose që janë transformuar në vite. I din përmend se na dursak. I marrin vesh ashtu. Nuk kanë qenë të pakta përurimet shtetërore të realizimit të adresarit digital e fizik me tabela emërtesash, zyra informacioni e guida orientuese në qendrat publike. Por problemi nuk ka gjetur zgjidhje. Në këtë kaos nuk dihet nga të shkosh për të arritur në destinacion, pasi përveç se mungojnë adresat në 70% të qendrave të banimit, nuk ka as zyra që mund të ofrojnë këtë shërbim. Sipas qytetarëve, emërtimi i rrugëve është hapi i parë i hedhur në këtë drejtim. Por ndodh rëndom që edhe kur janë të vendosura, tabelat dëmtohen nga vetë banorët. Po disa janë, disa s'janë. Me adresat e vjetra. Janë të vendosura emërtimet? Po, ca janë, ca. Po, ca. Pjesa tjetër? Pjesa tjetër nuk i di, po shumica unë që i kam pa janë të vendosura, po ca i kanë heqë edhe tabelat rastësisha njerëzit a i kë. Shëti ka pjendi ku i qendrë këtu, që i për informacion adresesh. Po që nuk e di ka shka ma, nuk e di. Po, existojnë emrat e rrugëve? Emrat e rrugëve shka, pa, ka. Emërtimi i rrugëve është bërë si pas një studimi të realizuar nga Bashkia Durrës, konfirmon Leonard Koqa, administratori njësis nr. 2. Në bas një studimi që ka bërë Bashkia Durrësit, janë vendosë të gjitha tabelat me emrat e se cilës rrugë. Bile edhe deri ke rrugicat. Që në shë mund më skenë dalje nga anë tjetër, janë të pajisura me tabela me emërtimet për katëse. Por ky proces nuk i ka dhënë zgjidhje problemit. Çuditërat shqiptare ku vetë postierët kërkojnë të gjejnë adresat për të realizuar shërbimet në institucione, shkolla, spitale, rrugë, lagje, bllokje të banimit nuk janë të padëgjuara. Një herësh, në magazinat e postës shqiptare janë peng një përqindje e konsiderueshme e letrave dhe kolive postare, pasi nuk i kanë adresat në manualin e tyre, për shkak se nuk ekzistojnë si tabela ose përcaktime zyrtare. Palon më njën faktin se listat e zgjedhësve dalin nga regjistri kombëtar i gjendjes civile dhe hartohen sipas sistemit të adresave. Askush nuk e di ku e ka vendbanimin, ku na ka regjistruar OSHE apo ku kemi gjendjen civile. Gatres që mund të sjellë konfuzion, sepse votuesit mund të mos gjenden më në qendrën ku janë mësuar. Adresat e vendbanimeve janë një nga faktorët që ndikon në mënyrë të drejtpërdrejtë në ecurinë e procesit zgjedhor. Ndaj mungesa e tyre, do të vinte në pikpyetje panisur ende atë që do të rezultojë si fitues. Pa dashur të paragjykojmë, por duke ju referuar sistemit aktual të adresave, kjo ka shumë gjasa të ndodhë edhe në qershorin e vitit 2019.